Shi, po bo ironi me mu, po kapesh me muti? Jo mos, thjesht po i Ferma VIP 2 vijon të befasojë jo vetëm publikun, por edhe vetë fermerët. Me konkurrentë që paksohen dhe sfida që bëhen gjithnjë e më të ashpra, loja po shkon në një fazë të re tensioni dhe gare. Dy largimet e njëpasnjëshme i dha një drejtim të ri dhe të paparashikuar lojës, duke lënë të hapur rrugën për zhvillime dhe dinamika të reja mes fermerëve të mbetur në garë. Dy prej konkurrentëve më të spikatur të këtij edicioni të dytë, Alba Pollozhani dhe Lim Hoti, vendosën të ndërprisnin rrugëtimin e tyre në mënyrë të papritur. Vendimi i parë erdhi nga Alba, e cila gjatë spektaklit të mbrëmjes së të hënës, deklaroi publikisht se donte të ndërpriste rrugëtimin e saj në fermë, duke humbur përfundimisht të drejtën për të fituar çmimin e madh. Iki unë nga ferma komplet, lutem. Alba, Rregullorja e spektaklit kërkonte që Alba të qëndronte dhe 24 orë të tjera, ndërsa një zarf i mbërritur në fermë mbrëmjen e djeshme nga kryeplak Albano dha vendimin përfundimtar. Alba Pollozhani largohet menjëherë nga ferma VIP 2. Në një intervistë të shkurtër pas daljes nga ferma, Alba deklaroi se për të vlerat personale vijnë përpara çmimit dhe famës. Ajo parashikoi edhe fituesin e këtij edicioni sipas saj. Marrja e vendimit për dalë sigurisht që ishte shumë e vështirë, sigurisht që doja ta vazhdoja akoma më shumë garën, por duke vendos disa gjëra para çmimit edhe famës, më duhet merrja vendimin që patjetër duhet dal. Me aq sa pash unë aty, Lim Hoti është personi që e fiton fermën, garën. Ndërsa për finalistët, minimalisht tre finalistët që unë i shoh që do të jenë ose gjysmë finalistët së paku, Elinara, Frederik dhe Erand. Dhe Big Basta. Por vetëm pak orë pas largimit të Albës, një tjetër vendim befasues tronditi fermën. Lim Hoti, një prej konkurrentëve më të përfolur, vendosi të tërhiqej po ashtu nga gara. Pasha familjen po, po kush je ti të drejtosh mua më? Po po jam ka të Pasha familjen po. Fermeri, duke falenderuar produksionin për mundësinë, ka treguar edhe arsyet pse e mori këtë vendim. Eksperienca ishte shumë spektakulare, nuk do ta harroj gjatë gjithë jetës time. Ka momente shumë shumë të bukura, të cilat do ngelen në mendjen time gjithmonë, por thjesht nuk po duroja dot du dal t'iki të vazhdoj jetën time, jetën normale, do me thonë punët, kam shumë përgjegjësi jashtë dhe duhet t'ikja se s'bë. Ditët që i lënë vendin njëra tjetrës sjellin të papritura në fermën VIP, teksa rrethi ngushtohet dhe gara shkon drejt rrugëtimit final, ju mos humbisni asnjë moment në dy kanalet e dedikuara të platformës Tring si dhe në ekranin e Vision Plus.